Luigi Gzefi është banor në lagjen Mark Lula prej 30 vitesh. Ai ka ngritur si shqetësim amortizimin e rrugës. 73 vjeçari tregon se janë detyruar të vendosin gur në rrugë për të kaluar, sepse sa herë ka rreshë e shiu, rruga mbulohet e gjitha nga uji. Ndërkohë edhe në ditët me diell, lëvizja në këtë rrugë është e vështirë për shkak të prezencës së ujit që ka mbetur në rrugë. Po të kalosh këtej, po të kalosh këtej në kur birshiret e kështu nuk mund të kalojnë kush, sidomos fëmia. Para do kohët, një grua shkreta një tjera, rranë puset, jënë puset për shumë rrugë, se kalështu nuk pak e gjanë natën. Jena në ku të bashkia, të këna qonë njërë, të shi, anë që ose ka mundësi, ta bajnë, ose thonë që s'kala mundësi, marë e puna. Këtë kalështë një aty, të pëshirë një ose kalojnë aty. Nuk mund kalojnë, atë kur bënë shi i to, i to batë, i gjithë metrë ujë, batë i to, një aty e kanë mu gërë me kalu fëmijët në shkollë. Ata të bëjnë kua që i këj popull, i to njërës kanë me pas probleme me bashkinë. Në qose nuk marrin masa për këtë rrugë. I shumë më këtë 10 vjetë, 25 vjetë. Më e vështirë kjo situatë është për fëmijët e vegjël. I moshuari i tregon se prindëri duhet i mbajnë në krah për t'i dërguar në shkollë. Sidomos për fëmijët e shkollës është shumë e vështirë. Kur të kalojnë atë shivi i gurë që e kanë hedhë atje, a gurë i një kaqë që së mund kalojnë, pa i morë ata nërët e vetë ose babat e vetë, nuk mundën me kalohë mija pa që për dorët, edhe do të mi morë prep. Edhe pse janë dhënë shumë premtime gjatë fushatave elektorale, problemi banorëve ka mbetur pa u zgjidhur. Kur të vinë pura për votë, ata turën tonë për heri atje, turën to, hadi mje votë një, hadi mje votë një, për të këtarë për zotë unë i tu banoj. Por se më kënë probleme rruga, po të sa kemi lanë më ndërtu. Unë i tu, nesë më aprisha, u li se kënë probleme të punë, vështë dalë rruga. Po të jetë me tona taksët i paguim, bashkise me drita, me tole, nuk kena asë një problem. Vështë për në time, mjep mu vota të thosë se ta bëj rrugën, hajde një hajde i tiri, po si. Në kuadër të bugjetit të vitit 2025, pritët të vazhdojnë investimet në infrastrukturën rrugore në rrugët e lagjes Mark Lula në qytetin e Shkodrës.